Zoti kryetar, nuk kishte asgjë parlamentare me votimin që sapo ju bot këtu. Mjafton të krahasosh dy draftet, janë të dyja krejt të ndryshme, edhe pse janë komisionet të posaçme. Unë nuk e di nga e keni marrë këtë praktik nga cili vend evropian. Dhe për më tepër, përmes e 1 javë ose 10 ditë, draftet janë ndryshuar nga 2-3 herë në mungesë transparence dhe janë hedhur në media sikur po bëhet në një pazar politik. Zoti kryetar, ju duhet ta kishë ndaluar këtë gjë. Në qoftë se do bëshë një komision i vërtet, duhet që çdo parti politike që ka garuar në zgjedhje dhe ka marrë votën e shqiptarëve e ka të drejtë të jetë në komision. Nuk mund të caktoni ju të drejtën. Nuk po thot njëri shumica pakica, por vendin në komision ja kanë dhënë shqiptarët, nuk mund t'ja jepni ju. Mjafton të kujtoj, zoti kryetar, që 3 partitë e reja në këtë parlament, edhe pse kanë 4 mandate, përfaqësojnë votën e 10% të shqiptarëve. Dhe keni përjashtuar nga çdo lloj konsultimi apo vendimarrje.